Kriti në fakt Elisa Spiropali doli në një prononcim për media duke theksuar se Shqipëria ka nevojë për një marrëveshje të re dhe bëri të qartë që ka dërguar, po themi, në Partinë Socialiste, në kryesinë e Partisë Socialiste edhe dokumentin që duhet të bazuar për të ndryshuar, po themi, gjithë mënyrën se si funksionon Partia Socialiste. Si e shikoni këtë lëvizje të Spiropalit, apo dhe këtu duhet të dyshojmë që është një zhvillim në të, po themi, favor të zotit Rama? Shiko, Shqipëria nuk kontrollohet nga Edi Rama. Shqipëria kontrollohet nga një dorë e fshehtë që funksionon nën Edi Ramën, që del nga ish sigurimi i shtetit, të cilët janë ende në jetë një pjesë e mirë e tyre, djemt dhe niprit e tyre janë gjithë në pozicione kyçe. Pra, nuk kemi të bëjmë thjesht me personazh që është gjysmë skizofren, me kartel që në rinit vet, e që edhe bota e di se kush është me çështje të hapura gjyqësore në 4 shtete të ndryshme e të tjera. Nuk është thjesht Edi Rama problemi, prandaj unë fillim thash që kushdo që thot kur të bjerë Edi Rama është i kontrolluar nga dikush tjetër ose është budalla. Sepse Shqipëri nuk e kontrollon Edi Rama. Shqipëria është një dorë shumë e thellë që e kontrollon dhe ajo dorë gjithsesi është duke përgatitur, duke ditur që legitimiteti i Edi Ramës ka rënë dhe Edi Rama është duke mbajtur me dhëmb dhe me aftësi politike makiaveliste pushtetin, është vetëm gjë që e mban pushtet, është duke përgatitur një zgjidhje alternative për parinë e Tiranës, jo për shqiptarët. Ata janë duke u përgatitur për të thënë që thela në pushtet dhe në opozit duhet ndahet ndryshe. Dhe Elisa Spiropali dhe Ditmir Bushati dhe gjithë dora e vjetër e Partisë Socialiste, e cila ka gjetur më në fund shtyllën kurrizore tani që të kundërshtoj liderin suprem apo duqen e Surrelit, e gjitha bëhet në këtë lloj vorbulle. Nuk janë më të besueshëm asnjëri prej tyre. Të gjithë çfarë janë njerëzit që kanë punuar këto 35 vjet, që kanë qenë në krye të shtetit, të gjithë kanë vjedhur ose kanë ngritur dorën për vjedhje, të gjithë e kanë pranuar vjedhjen si të pa evitueshme, të gjithë dhe nuk ju është dhimbësur fati i shqiptarëve, të gjithë kanë parë vetëm me nderën e vet dhe 4 muret e shtëpisë tyre, i kanë shumë fishuar ato, janë pasuruar sa për 7 breza, kanë vendosur pozicionin e tyre në shoqëri ashtu siç e kanë pasur në shoqërinë komuniste. Një pjesë kanë ardhur të ri, se ka dhe një pjesë që kanë ardhur në këtë tort, prandaj ajo dora e vjetër nuk ja fal Sali Berishës. Faktin që i tradhtoi edhe krijoi klanin e vet brenda kësaj, sepse ka marrë një pjesë të pushtetit, por të gjitha të tjerat janë prralla me mbret. Pra, edhe kjo Elisa Spiropalit është prrall me mbret, sepse Elisa Spiropali është një nga klanet më të fuqishme në Shqipëri, që kanë vjedhur, kanë marrë, kanë dhënë tendera. Elisa Spiropalit vetëm se sa ju prek pushteti. Nuk mund të ketë legitimitet një njerëz si Elisa Spiropali. As njerëz të tjerë, as njerëz që janë burg, si Ilir Meta apo Erion Velia, cilët i kanë duart të tyre, gishtat e tyre të shtrirë thellë në protest, se njerëzit duhet i dinë edhe këto. Pra, nuk është çështja se kush i ka. Paria e Tiranës normalisht që do të përpiqet të kontrollojë gjithçka. Ajo që nuk mund ta kontrollojnë dot është fryma, është mendja dhe shpirti i njerëzve. Dhe unë për këtë përpiqem të luftoj bashkë me ata pak shokë dhe miq të mi, të cilët e kuptojmë lojën. Këtu është në lojë mendja dhe shpirti i njerëzve. Dhe ajo mbahet dhe fitohet vetëm duke qenë të qëndrueshëm me ideologji të qartë kombëtariste, sepse ajo është zgjidhja e vetme. Duan apo nuk duan grupi koordinues, kuvendi qesharak, çdo lloj organizimi tjetër, se ka po organizohen partira, partiçkëra, ka shumë gjëra të tjera brenda për brenda, cilave do t'ju dalë koka shumë shpejt. Të gjitha këto lloj organizimesh që kanë për qëllim të kapin nga një copë të tortës janë të gjitha në funksion të Parisë Tiranës. E vetmja zgjidhje është protest, revolt, rebelim qytetar derisa të bjerë paria. Po s'vazhdoj kjo, po nuk u bë kjo, nuk ka zgjidhje. Gridi në fakt ka pasur mjaft zhvillime, le të themi, edhe brenda Partisë Demokratike, ku u zgjodhën dhe nën kryetarë, sekretari i përgjithshëm, përkundër nga që edhe protestuesit në fakt kërkojnë që
ketë një lloj reflektimi nga opozita, duket se edhe opozita vetë pat një riciklim të figurave të vjetra. Partia Demokratike ka vdekur, është një organizëm i vdekur që ekziston vetëm për inerci. Do të mbledh vota dhe për ca kohë për të shpëtuar familjen Berisha, por si parti politike, si funksion ideologjik, si ide, në gjitha llojet e formave që mund të konceptohet profesionalisht një parti politike, është një parti e vdekur. Dhe thjesht ka një funksion në brenda sistemit, që është që mban peng opozitën, se sistem pa opozit nuk mund të ketë. Opozit ka edhe në diktaturën më të thellë. Pra ka njerëz që kundërshtojnë linjën e pushtetit me mënyra të ndryshme, shpesh herë nga brenda, shpesh herë nga jashtë, por rolin e opozitës e ka zaptuar Partia Demokratike, e cila bën farsa të tilla qesharake për çdo kënd, dhe tani më kam përshtypjen që as shqiptarët nuk i pranojnë. Më mund vjen keq për disa personazhe, disa të rinj, disa me fytyra të reja, të cilët mendojnë me mendësi shumë të vjetër. Pra, mund të jesh i ri dhe mund të kesh mbaruar mastera në të gjithë vendet më të mira të botës, po edhe të kesh lexuar edhe 700 libra, po të kanë hyrë nga një veshë, të kanë dalë nga veshë tjetër se s'ke mekanizmin e kuptimit të qartë. Dhe shumë prej tyre që vetë promovohen ose që mendojnë se ardhmja i takon Partisë Demokratike, të re, të rinovuar, e prallat të tjera të këtij lloji, nuk kanë kapur dot thelbin e sistemit në Shqipëri. Thelbi i sistemit është që kontrollohet me dorë të hekur nga disa njerëz të caktuar, të cilët e kanë kontrolluar që në fillimet e tij këtë sistem, dhe të cilët nuk kanë përtalshuar kurrë, sepse ajo është natyra e lojës, ata janë ujë të vjetër politik. Nëse mendon dikush nga këta të rinj që doja dalë Sali Berishës, edhe aty të 21 vjeçarit, e kanë gabim se Sali Berisha si ata ka parë me dhjetra dhe me qindra dhe me mira, i ka futur në thes, i kanë nxjerr nga thesi, dhe përsa kohë që kanë çmim, përsa kohë që arrin t'i blej, ata nuk kanë asnjë lloj vlere për të, janë lecka të hedhura, jo më larg se sa nesër. Ditët e fundit kemi pasur një përplasje mjaft të fortë të zotit Agron Çaje me disa përfaqësues Partisë Socialiste lidhur me një vilë 15 milionë euro të tij në Itali. Si e ke parë këtë përplasje dhe besoni që ka akuza që bëhen vetëm për politikë, apo mund të ketë edhe, siç Partia Socialiste e cilëson, po themi, fshehje parash, pastrim parash e akuzat të tjera? Pse kjo përplasje mes dy palëve? Sepse Agron Çaje po përpiqet brenda Paris të zgjerojë thelin e vet pushtetit. Kjo është arsyeja vetme pse është në politikë Agron Çaje, për të mbrojtur biznesin dhe për të zgjeruar thelin e vet. Ashtu edhe ato partiçkat e tjera të vogla që mbledhin firma apo dalin bëjnë video nga protesta, nuk kanë asnjë lloj qëllimi për te interesit tyre të ngushtë. Kjo protestë nuk duhet i përkas dhe nuk i përket askujt. Kjo duhet të jetë revolt qytetare, rebelim qytetar i shqiptarëve të gjitha ngjyrave. Ka kohë për të marrë me politikë aktive dhe reale pasi të bjerë ky sistem, pasi të rregullohet mënyra e shtetit, pasi të kemi hyrë në kufit e një shtetkombi dhe të fillojmë të kemi një rrugë të qartë, një ideologji të qartë, ku do të shkojmë dhe si do ta bëjmë. Pastaj, më mbrapa, me institucionet e reja, me rregullat e reja, ka vend për të gjithë për të matur përpara popullit, për të matur besueshmërinë e tyre, dhe pse jo, ka shumë njerëz cilët mund t'ju besojnë atyre dhe mund të fitojnë. Po tani nuk është, kushdo që merret me politikë aktive tani, është ushunjës, është gjarpër në gjirin e popullit shqiptar, njësoj si Paria e Tiranës. Janë duke i kafshuar nga një cop mishi të smur që lëngon popullit shqiptar. Nuk kam asnjë lloj besimi, këto janë farsa mediatike, nganjëherë këto bëhen për të promovuar personin, për ta bërë opozitë me zor, sepse nuk ka besueshmëri, as nga ana ideologjike dhe as nga ana vizive. Nuk mund ta di se pse kanë bërë këtë punë, ndoshta ai ka zgjatur ndoshta pak edhe krahun më gjatë se sa i takon, dhe ata i kanë treguar si ti tregohet kulishit se ku e ka vendin. Pra ka shumë mundësira të këtij lloji, po asnjëra prej tyre nuk është që ai lufton për shqiptarët, për interesin e shqiptarëve, kundër Paris Tiranës. Ai është pjellë e Paris Tiranës, ai është pjesë e Paris Tiranës, ai ka bizneset me Parinë e Tiranës, kështu që duhet të jesh gomar e gjysmët
të mos e kuptosh që ai lufton për interesat e veta. Dhe në rregull, është legjitime që ai të luftoj për interesat e veta, po jo të marrë flamurin dhe thotë që unë po punoj për shqiptarët, se nuk është duke punuar. Nëse ka një plan për shpopullimin e Shqipërisë, a mund të jetë një plan po themi izoluar, pra vetëm që mund ta zbatoj vetëm krerët tanë të Shqipërisë, pra të shtetit, apo mund të jetë dhe një plan më gjerë se sa po themi kryeministri, presidenti që mund të jenë përfshirë. Pra si e shikoni këtë lloj faktor të shpopullimit apo janë faktor të ndryshëm që siç ndodh edhe vende të ndryshme që shumë po themi shtetas shkojnë në një vend tjetër për një jetë më të mirë. Pra, sepse për ta sqaruar pak më shumë, akuzat janë që këtu ka një plan shpopullimi të shqiptarëve për t'i zëvendësuar me shtetas të tjerë. Pikës pare njëherë ju po ripërtypni tezat që nxjerr për ditë në televizor, propaganda e shfrenuar e kryeministrit, e duqes së Surrelit, siç e quaj unë, dhe tani ka sjell mbrapsht dhe ka rikthyer në zyrën e vet edhe fugën. Pra këto janë gjitha taktikat që përdor paria e Tiranës në rrjetet sociale me mënyra jashtëzakonisht shumë sofistikuara për të mbjellë mendime në mendjet e njerëzve. Mos bini pre këtyre. Ne nuk na intereson aq shumë. Njerëzisht po, më interesojnë vuajtjet e popullsisë në Gaza, por unë e kam hallin tek shqiptarët. Më intereson edhe vuajtjet e popullsisë në Republikën Dominikane të Kongos, për cilën nuk shqetësohet njeri, po si njeri e di që atje vdesin miliona njerëz, ka një luftë që vazhdon për burime natyrore, është një popullsi e varfër etj. Po ti hym nga ana morale dhe etike, më vjen keq mua për Republikën Dominikane të Kongos dhe për popullsinë që vuan atje, por nuk e kam hall për primar. Problemin primar që duhet kemi ne shqiptarët, primar, sekondar, terciar, të gjitha llojeve të ndryshme, duhet të jetë fati i shqiptarëve. Kjo më intereson mua, kjo duhet na interesojë ne, dhe sepse jemi në rrezik ne shqiptarët. Përpara çdo gjëje tjetër, përpara çdo lloj arsyetimi tjetër etik ose moral, unë vej fatin e shqiptarëve. Pra, ne nuk kemi punë me botën, nuk kemi punë me agjendat ndërkombëtare, le ta lëm duqe Surrelin kur të iki nga burgu, ndoshta mund edhe të merret me agjendën ndërkombëtare të zgjidh hallët e botës, por për momentin ai është duke vendosur një agjend të tillë në zbatim, duke e zbatuar rigorozisht një agjend të tillë në Shqipëri. Dhe kjo është dora e Parisë së Tiranës në bashkëpunim me aktorë të sindikatës ndërkombëtare të krimit, me aktorë të cilët kanë shitur me nderen të gjithë shoqatave, lozhave të ndryshme të botës, që dalin sot, disa prej tyre dalin sot edhe në për protesta dhe bëjnë sikur janë njerëzit që e duan Shqipërinë më shumë se sa gjithçka tjetër. Të gjithë këta janë fajtorët, të gjithë këta pa ndëshkimin e tyre nuk bie sistemi, pra duhet ndëshkim. Ndëshkim jo në kuptimin fizik të fjalës, se nuk ka nevojë të jemi sadist, por duhet ndëshkuar mënyra e sjelljes. Duhet ndëshkuar ajo që ata kanë bërë gjatë tyre 35 viteve. Duhet ndëshkuar mënyra se si ata janë pasuruar. Ju duhen sekuestruar dhe konfiskuar pasuritë të tyre. Duhet rikthyer ekonomia në një bosh kombëtar. Duhet rikthyer shoqëria në kufit e normalitetit, sepse ne sot si shoqëri jemi në një marrëzi totale kolektive. Ne mendojmë sikur të jemi të marrë të gjithë bashkë dhe i kruajmë kurrizin njëri tjetrit në marrëzinë tonë. Kjo është një gjendje në Shqipëri e cila pastaj pasqyrohet në një dëshpërim të thellë, e cila nuk mund të vazhdojë. Nuk ka rrugë tjetër, nuk di se si ta them në mënyrë tjetër. Të gjitha çfarë thuhen janë të gjitha kot. Kjo rrugë nuk mundet të vazhdojë. Nëse do vazhdohet kjo rrugë, Shqipëria nuk ka të ardhme, Shqipëria do të shpopullohet, do të rizëvendësohet dhe do të rifillojë me një popullsi tjetër me mënyra të tjera. Nuk ka zgjidhje tjetër. Zgjidhja është o sot do ndahemi me këtë rrugë, ose pastaj do rrim, do flasim dhe do analizojmë se si paria bëri këtë, se çfarë pati protesta, se si kuvendi e minoi këtë punë, e do të merremi me gjëra të vogla, të cilat nuk janë shumë të rëndësishme. Siç e thash, ai kuvendi është një përpjekje as një çerek profesionale, kushdo që e shef nga pikpamja se si u bë, si organizohet, cilat janë objektivat e paqarta, kush janë njerëzit aty brenda, është për të qeshur.
nuk e vret parinë e Tiranës fare, për kundrazi. Kanë çuar njerëzit aty brenda, nuk mendoj që ju intereson shumë edhe ta minojnë, sepse sa më shumë që të vazhdojë kjo lloj rruge drejt Budallallëkut, sepse është Budallallëk me brirë. Më falni pak për arrogancën, po duhen thënë këto gjëra, sepse pastaj ngelin pa thënë dhe thon njerëzit që nuk na i tha kush. Është Budallallëk me brirë dhe kjo rrugë drejt Budallallëkut me brirë, vetëm se ja lehtëson rrugën Paris-Tiranës. Edi Rama me këta luan me peta, siç kanë pas luajtur gocat dikur.